Ishki në studioja Shqipëria Re do të kthehet në Park Arti, studioja projektuese iri e përfaqësuar nga arkitekti Gentian Angolli, prezantojnë në prani të Ministres së Kulturës Elva Margariti dhe kryetarit të bashkisë Erjon Veliaj konceptin e tij për këtë projekt. Duke parë parasysh ne në këtë masterplan ne vëmë disa pika kryesore se çfarë do të sjellim. E para ishte heqja e rrethimeve. Sot tashmë ai është jashtë mode. Nuk lejon që komuniteti të marrë pjesë në këtë park që është aq i bukur, ka kaq pemë të bukura me nuk e di ja 20 e sa ullinj. Në kjo studio nuk është vetëm Ministria e Kulturës si pjesë e saj, është shkolla Marubi, janë disa media, të gjitha këto media janë pjesë e këtij parku të madh. Një detyrë tjetër është si ne të shtojmë sasinë e gjelbrimit. Dhe e treta është si ta kthejmë këtë park në një park që të jetë për artin. Këtë kemi bërë duke futur disa objekte, po të shofëm aty kemi bërë një hangar në artit, kemi shtëpinë e luleve, që është afër kryqëzimit, kemi dhe sheshin kryesor, ku është sheshi ku do jetë një shesh ku do të ekspozohen skulptura, vepra arti të ndryshme, dhe më e rëndësishme në këtë park është instalacioni i artistit italian Alfredo Piri, që është për Antonio Gramsci. Bashkimi Europian mbështet me fondin 1 milion euro që do të shkojnë për sistemimin, restaurimin dhe infrastrukturën e kësaj hapësire. Parku i Arti do të jetë patjetër një park për komunitetin, jo vetëm një park për artistët ose një hapësirë rreth Ministrisë së Kulturës, patjetër duhet kemi një dialogim me të gjithë ndërhyrjen e infrastrukturës së re që do të bëhet këtu rreth rrotull dhe duam të shohim një park, duam të shohim një institucion, duam të shohim ca godinë pa gardhe. Në krahasim me disa të tjerë që ëndrrën e dëgjojnë dhe duhet ta imagjinojnë, unë e kam parë të bëhet realitet dhe di eksaktësisht si do përfundojë kjo punë. Do përfundojë si një histori suksesi. Për këtë nuk kam më të vogël ndryshim se është bashkuar gjithë kimia e mirë, gjithë energjia e mirë dhe gjithë dashuria për këtë vend. Ama e di që derisa të mbrim tek ëndra, të realizohet, do kalojnë disa etapa të tjera. Do kalojë etapa e cinizmit. Me gjas do jetë në një shkulm histerie, si tipikisht i shoqëron transformimet. Pastaj kur ndryshimi të vi, do mundohemi të harrojmë gjithë të gjërat e tjera, do i gëzohemi gjithë së re që ka lindur. Hapësira që do të shtrihet parku i artit është 16.000 metra katror si përfaqe të jashtme dhe mbi 2.100 metra katror si përfaqe të brendshme.